I madh e i vogël angazhohen në mbledhen dhe kultivimin e kërpudhave, kryesisht të lloj champinjona. Familia Ali Mehmetaj nga Gjakova ka vite që merret me këtë veprimtari, të cilës thonë se ja ka pa hajrin. Sezonale jem këtu kërpudha, që është ju në rajoni. Për parë ne kem pas daljen mirë, sot zhjen Kosovë më në morë kërkush. Klasa parë e kumë shqit vetën të 7 euro, sot një euro jem ka blej vetë, jem ka i qaj pishini dhe ju vetë. Qashtë si për më vjen marre, për i publit më shku me javë blej, si javë ku morë të 6 euro, e sot për një euro për më duhet më tjerë vetë. Ka i loj kupur dhe i thojnë smërqak, por shqipës ditë si i thojnë, ajo të 200 euro kushtë një kilogram e ty në terme, e vjetë ka pas mirë si jetë pak, shumë pak ku morë. I pari njëri që e kom zbulu në Kosovë, jem shku vetë në malë, i ku morë thminë dhe i kom kalzu që shmë ledhët. Te në 13 euro kom blesë atë një kilë këpurë që si ishne. Mehmeta i shtoj se po e ka vështirë të gjej treg të shqitje së tyre, sepse po ka shumë të tila që vinë nga importe. Me gjitha të, a i thotë se mbon familjen me mjetët të siguron nga shqitja atyre. Tregin nuk e kem sigur të hishë. Për parën këm punu me agroprodukt për dejeves, këm punu 30 vjetë me to, po këm pas tregin e sigurt, tash nuk kem treg të sigurt. Nga ana tjetër, edhe familjarë shprehen të kënaqur me këtë veprimtari me të cilën thonë se u ka rregulluar standardin e jetesës. Tash ti nuk ka shitje që shka pas për parën, tash ti krejt vesh duhet me punu, ma shumë e tjerë, kemi ato atë kopurdhav atjerë në fshatë që i tjerim, po tash nuk përna konvinon me shku atjek, jemi të i tjerë shtu me dili. Si to që të jetë, thot Bacale, më mirë të punoj me të angazhomi për të fituar pak, se sa të rrimë të presim lëmosh.